A sot ishte ideja që ne me disa aktivist të jemi këtu dhe të promovojmë koalicionin, por vetë prezenca masive e njerëzve këtu tregon se këtu fillon ndryshimi. Prandaj edhe një herë të gjithë atyre që janë prezent urime dhe suksese në të ardhme. Dëshira e popullit shqiptar për ndryshim është aq e madhe sa na bëri të i kalojmë dallimet e së shkuarës. Si që shihni, pavarësisht se dikur nuk i kemi kursir kritikat për njëri tjetrin, sot jemi bashk, të lidhur dhe të gatshëm që si lidhja europiane për ndryshim, bashk me popullin shqiptar të ecim drejt një të ardhme më të mirë. Bëdi është një subjekt i dëshpruar që do të kërkoj litarin e shpëtimit. Ata do të përpiqen në të gjithë forcë të kryojnë përsharje, të kryojnë një perceptim në publik se ne nuk jemi aq të fortë. Ata do të përpiqen të gjenë mercenar të cilët për dobësi personale, familjare apo për interesa do të duhet të bëjnë publikisht trazira në radhët e opozitës. Skenar i par tashmë. Aliameti dhe të gjithë shërbëtorve të ti duhet t'ju themi këtë. Jemi gati dhe ata janë më lexuar. Po i him kësaj betaje finale demokratike për të zhdukur të keqen që po prodhon për popullin shqiptar. Të jeni të sigurt që do të kemi sukses.